Qeveria e re greke mori vot besimi në parlament duke i dhënë fund pasigurisë politike që mbizotronte në vend prej disa muajsh. 179 nga 300 deputetët e pranishëm në sallë dhanë votën pro qeverisë Antoni Samaras, ndërsa procesi i votimit përfundoi orët e para të mëngjesit të SHN-s. Për qeverinë e re votuan të gjithë ligjvënësit e tre partive antare të koalicionit qeverisës, që duan ta mbajnë Greqinë në eurozonë, përfaqësuesit e demokracisë së re, PASOK-ut dhe Së-Majtës Demokratike. Kundër votuan 121 deputet, 71 të Siriza, 20 të Grekëve të Pavarur, 18 të Agimit të Ardhë dhe 12 deputet të Partisë Komuniste. Përpara votimit, kryeministri Samaras njoftoi planet për përshpejtimin e procesit të privatizimeve dhe nxitjen e reformave ekonomike. Samaras bëri thirrje për unitet në kohën kur vendi po përballet me një gjendje të vështirë ekonomike. Ai kritikoi partinë kryesore opozitare Siriza, e cila e kishte akuzuar për mosmbajtjen e premtimit të rinegocimit të marrëveshjes së shpëtimit të arritur me Bashkimin Evropian. Samaras ka kërkuar që disa kushte të marrëveshjes së rinegociohen në mënyrë që të rikthehet rritja ekonomike dhe të hapen vende të reja pune. Gjatë debatit që nisi ditën e premte, qeveria paraqiti programin e saj, që konsistonte tek privatizime dhe nxitja e investimeve private për ta nxjerrë vendin nga recesioni. Por lideri Sirizas Alexis Tsipras sulmoi agjendën e privatizimeve duke akuzuar kabinetin se dëshiron të shes me çmime të lira pasuritë dhe burimet e vendit. Deklarata e politikës së kryeministrit nuk është asgjë më shumë se shitje e pasurive të Greqisë. Qeveria duhet të mbajë përgjegjësi për veprimet e saj dhe vjedhjen e pasurive publike, u shpreh Tsipras përpara deputetëve.